Parumiri Nori, Islamin në bashkëpunim me organizatën turke Dosteli, organizojnë syneti falas për të gjithë fëmijët e luginës së Preshevës. Në kuadrë të gjitha projekteve që ka realizuar Parumiri Nori Islam, tani ka ndërmarrë edhe një iniciativë tjetër në bashkëpunim me organizatën turke Dosteli në mënyrë vullnetare, organizojnë syneti falas për të gjithë fëmijët e komunës së Preshevës, ku përparësi kanë ato familje të cilat janë me kushte më të vështira ekonomike. Lukman Ibrahimi, kryetari Forumit Rinor Islam, gjatë bisedës që zhvilluam na tregoi në pika të shkurtra rreth këtij bashkëpunimi me organizatën turke që po i afrojnë familjeve të cilat kanë fëmijë dhe në një mënyrë po ja lehtësojnë disa obligime, ku tha se është ekipi mjekësor nga Turqia që përkujdeset për mjekimin e fëmijëve. Mirë për në vazhdimësi të këti mjekimi, ne do të sigurojmë një mjek i cili do t'ja përcjell gjendje në vazhdimësi. Mjek të do të vinë nga Turqia, ata nga jo organizatë që i bje mjek nga Turqia, mirë po ne do të bojmë bashkëpunim me mjek edhe të këtuhit, do të bojmë që të jenë procedurë mas mjekimit që të janë terapinë që ofse ndikush ka nevojë, që të janë përgjesin do një mjek të cëtë gjindën këtu. Po në numrin e kufizum nuk e kemi, ata duke e pahon se ndoshta ne këtu pak ma pak dhe kanë deshte me në bonderë, ajo organizat nga Turqia si luginë Preshevës, për Preshevë, Bjanos edhe Medvejtë, kanë mujtën kjo si organizat këto ka mujtën me në afruhun dhe ne mëzin e kanë afruhun ata të gjithë ata të cilët kanë kohën të mija vetë për sineti munden më lejmëruhun të na me ardhën dhe me akrihen këtë shërbim ku me siguri se do të abojmë edhe mas mjekimit të thmive do të abojmë edhe një organizim shumë të madhë bashkë me këta thmi dhe me prindit e këtimve dhe me të afrim dhe këtimve do të abojmë edhe një organizim një doa të përbashkët. E kusht këtë, kusht të shofe vetën, kusht kënë mërihën e këtë ko, mundet me shfridzuhën këtë rast. Jo, të gjitha moshët dihet, në të nata, jonë zakonisht mi, deri 7-8 vjetë që jonë 10 vjetë, kështu, po moshët nuk është caktume, nuk ati, moshët, të me thonë të gjithë mija prej thmi një i vogullë, tëri sa vjetë i ka bohën, nuk ka moshë caktume, nuk ka numër caktume, nuk ka në familje numër të caktume, nuk është se ka një tre thmi, ka tre djemë, vesh një duhet me prunhën, po tret mundet me prunhën, katër, sa i ka. Ndërsa sa i përket regjistrimeve, zotri Ibrahimi tha se regjistrimet kanë filluar nga data 22 maj, dhe do të vazhdojnë deri më 10 qershor, nërsa procedura që qytetarë duhet t'i nështrohen në shumë e thjesht. Regjistrimi pra ka filluhun me 22 maj dhe do të vazhdojnë deri më 10 qershor, nuk ka numër të kufizum, mirë të rritash është, dikun ka 20 kam rrihen numërit të cëllë njën regjistruhen, deri më 10 qershor nuk ka numër të kufizum, të gjithë ata që e shofin vetën që munden duhen mi bohën thëmija si netë, ndoshta nuk i kanë edhe kushtet aqë, se afrohen këto do kushtet të mira që është mjekimi, sinetia pra, dhe veshmbathja që do të bohët e atyre thëmive të cëllë do të bohën si netë. Qytetarët duhen të lajmërohen këtu të në zyre tonë, apo në numrët të cëllë të kemi paraqitën, vetëm të kenë një certifikat lindjes, apo pasaportin ato thmijë që ka kanë, për me ditën ditë lindjen atoha, dhe numrin për afërsisht të robëve të cëllë du t'i veshin këpustë dhe robët, se ashtu kërkohët për afërsisht, dhe tjetër nuk kërkohët dishka tjetër dokument apo tjetër rrugë për me ardhën të rritë e kjo. Po, nëme dhe tjeshur du të kryhen në regjistrimat dhe prej ati do të fillojmë në procedurën prej gaditjen e tjetëve për ardhën e mjekve për veshmbathjen e këtimve thmive. Kjo dikun prej 25 deri me 30 qershor do të bohët mjekimi i këtyre thmive. Mjekimi i të gjithë fëmive fillon nga 25 qershor dhe do të mbaroj me 30 qershor, ku këto përfshien si veshmbathja i të gjithë fëmive,
Po ashtu forumi dinor islam në bashkëpunim me familjet e fëmijëve do të bëjë edhe duan e fundit që është e paraparë për synetin e fëmijëve.